Udinte, që do arrin të një pikë shumë, Udinte. E ke mendua dhe ti, që do më thonë do arrin të një ditë kjo situatë. Francesca! Ka arrit punë me thonë Francesca, lini rahat. Ue, funi botës. Funi është e vështirë. Nësë nga marrë mundi janë të shpëtë, shukë. Po pëse rrinë dhe të veda, rrinë lakë? Do ka dëmë. Kam kalojë. Të flera hapë. Jo, do më kalojë thashme. No, e kam të kërishë, të më thuje, më thuje. Ha? Më thuje. Jo, më shpiti, si do më lëshë janë. Po pra, po të qofë shumë kejsh. Po jo, më thuje, shumë e qëkejsh. Dhe më thënë, e kuptoj që i e shumë kejsh, për se s'jam bëdo ajshë. Ti kuptoj gjitha ndjesit. Normal që ti kuptoj. Por nuk mund të humbësh energjinë. Po më kupton që apo të temë? Po të kupton, në? Nuk, shumë energjinë. Ta një tutje në jetë përgjësia. Nuk mund të humbësh energjinë. Që të mbyllësh vetë vete, e kupton që apo të temë? Nuk e më asio. Ha? Nuk e më asio. Sa rëndërana të makaronatë, kësë e bërë. Qa? Sa rëndërana të makaronatë. Ja, unë një shiova. Ditë sa banë. Sa qëllë i bukurë.